Kur diplomatët europian dhe amerikan kanë zbarkuar këtë të shtunë më 21 tetor në Kosovë e më pastaj në Serbi, vetëm 27 ditë pas sulmit terrorist në Banjs, të Zvecanit më vete me shumë porosive të tjera do të sjellë një kërkesë të qartë, ristartimin e dialogut e risjelljen e palëve në tryezën e dialogut, pohon njohësit e marrëdhënieve ndërkombëtare. I dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak, këtë të shtunë ka takuar fillimisht Albin Kurtin dhe pastaj Aleksandër Vučićin pranë vetes, për të dytën herë radhës si përveç të deleguarit të Shtetit Bashkuar të Amerikës Gabriel Escobar. Do të ketë këshilltari numër 1 të presidentit Francës për politikat e jashtme Manuel Bonnet, këshilldhënësin kryesor të kancelarit gjerman për diplomaci Jens Plotter dhe Francesco Talon, këshilltarin kryeministres së Italisë Giorgia Meloni për politikë të jashtme. Abito Zali zhyrues i Universitetit Adger beson se pesqja e madhe do të tentojë të rindesë përsëri motorët e procesit dialogut, duke risjellë palën në tryezën e bisedimeve pa kushte.